Muslimanët e krishterë u bën bashkë në përurimin e rindërtimit të xhamisë afro 500 vjeçare të Koder Hanit në qytetin e Pukës. Ky objekt i lashtë kulti që u trashëgua ndër breza për mesazhin e paqes u ringrit në këmb për shërbyer si vend i burimit të mirësisë për gjithë pukianët. Kur shikon se sa njerëz ka bërë bashkë një objekt i tillë, aty kuptojmë se më të vërtet vlera e këtij objekti dhe misioni që do të çojë përpara ky objekt është shumë i madh. Do t'jenë qytetarët e Pukës, besimtarët e Pukës, ata cilët do t'a zbukurojnë akoma më shumë këtë xhami. Dhe inshallah shërbeft për gjithë qytetin si një vatër dijes, një vatër besimi. Mifteu i Pukës Gzim Kupani në xhamin e re të Koder Hanit bëri një lutje për viktimat e pafajshme në Gaza dhe Izrael, qofshin musliman apo të krishter. Të bëjmë një fatiha për të gjithë vëllezërit tanë, fëmijë, motra, të pamrojtur, të themi një fatiha për dëshmorët e Gazës. Qofshin xhenetit. Lutjet janë edhe për ata të cilët, edhe pse nuk janë musliman, janë po ashtu në Gaza, do të falenderoj Allahun Gjeleshanohu, që më dha mundësin të jenë prezencin tuj për ta përru këtë gjamin. I peshvi dioqezës e Sabës në Vaudejës, Monsignor Simon Kulli, tha se bota ka me shumë nevoj se kur për këtë bashkim njerëzish për të dhënë mesajin e paches. Bota sotme ka me shumë nevoj se sa kur vetëm për këtë bashkësi që lutet dhe që jep dhe transmiton vetëm mesaje, paqe dhe dashurie vëllazërore. E gëzofshi shtëpin e re, shtëpin e Zotit. Kryetari i bashkisë Puk Rogdodaj dhe deputeti Ludovik Hasani uruan besimtarët musliman për xhamin e re të Koder Hanit. Kjo ishte një kënjësi e madhe që marë pjesë sot në urin ndërtu një xhamie ka që bukur, madhështore. Kryetari në bashkisë Puk të ashtëni gjithmonë si një mbështetës, si një bashkëpunëtor. Jo vetëm sa tjetë kryetarë bashkije, por gjithmonë dihet historia kësaj xhamie, që jo vetëm për faljen e njerëzve nga i lutja me Zotit, por në njerëzve në nevoj, eri dhe të pajtimi gjaqëm që ka bërë kjo xhamie. Kjo xhamie është krenari jo për Kodrin e Hanit, por për gjithë Pukën. Ta gëzoni i xhamin, është krenara e mesa ime me treveqare që i përket me ditit musliman, dhe është muslimane. Rindërtimi i kësaj xhamie na jep me kuptu, jo si drejtues, po si njerëz, që kush del plan, ja është planeve të Zotit, ka gaburan. Xhamia Koder Hanit u rindërtua me fundacionet e qeverisë së shtetit të Kuvajtit, por edhe donatorve si Kadri Murina. I pranishëm ishte edhe Adnan El Guneim, atashe dhe sekretari i parë i ambasadës së Kuvajtit në Shqipëri. Një xhami e cila që në gjenezën e saj është ndërtuar mbi devotshmëri, mbi besim ndaj Zotit, ajo është më meritore që njerëz besimtar të cilët duhen ta pastrojnë veten e tyre. Zoti e shpërblet me të mirë çdo person i cili kontribuoi me çdo gjë të mundshme të mirë dhe dobishme në rindërtimin e kësaj xhamie. Shënjësi e madhe për mua, isha prezant në këtë ceremoni dhe Zoti inshallah bëf si burim të mirësisë dhe pegatisë dhe të paqes këtë shtëpi Zotit. Në përurimin e xhamisë së Koder Hanit në Puk, morën pjesë edhe shumë personalitete të tjera, mes të cilëve edhe përfaqësues nga komuniteti musliman në Kosovë dhe Dibër. Prej xhamive gjithmonë kanë lindur aksionet më të mëdha, deri te frymëzimi i luftëtarëve të ushtrisë qendrore të Kosovës për çlirimin e Kosovës nga okupatori serb. Xhamit i shërbejnë frymëzimit për bashkim kombëtar të trojve etnike të Shqipërisë. Dash Zotit që këtë vend të bim, xhami, të ndajmë njëri tjetrin besimin dhe të mbrojmë për njëri tjetrin vllazërin dhe shërbimin. Takzoni këtë xhami shekullore dhe fande që nga boni pjesë edhe miftiu ne të vim nga Dibër e Larët që të zëmë sot bashkë me ju. Pas përurimit, në xhamin e re të Koder Hanit, u bë dhe falja e parë nga besimtarët musliman.